Kryeministri i vendit Edi Rama shprehu se do të jetë sërish kandidat për deputet në qarkun e Vlorës. Ai ka dhënë fund zërave për një përballje të mundshme mes tij dhe kreu të Partisë Demokratike Lulzim Basha për deputet në Durrës. Ai gjithashtu theksoi se do të jetë gjithmonë në Vlorë edhe kur mos të jetë më në pushtet. Rama e bëri deklaratën gjatë një takimi të një investimi që inauguroi mbrëmjen e djeshme në qytetin e Vlorës. Që mos hapni llafe që unë nuk do jem në Vlorë. Unë në Vlorë kam qenë edhe përpara sa të bëhesha kryetari i Partisë Socialiste. Në Vlorë kam qenë edhe kur u bëra kryetari i Partisë Socialiste. Në Vlorë jam dhe tani që jam kryeministër. Në Vlorë do jem deri kur të jem kryeministër. Dhe në Vlorë do jem dhe pasi mos jem më kryeministër, madje do jem më shumë se do kem më pak angazhime për të shkuar në çdo cep të Shqipërisë. Në lidhje me kandidimin e Ramës në qarkun e Vlorës dhe jo në atë të Durrësit, siç është folur në opinionin publik shqiptar gjatë ditëve të fundit, kryetari i Partisë Demokratike në qytetin bregdetar, Ferdinand Xhaferaj, gjatë një deklarate për mediat sot në lidhje me keqmenaxhimin e fondeve të rindërtimit, u shpreh se tashmë nuk ka asnjë rëndësi se çfarë thot Rama, pasi, sipas tij, ai ka 7 vjet që vjedh dhe se tashmë është momenti që të flasin qytetarët, u shpreh Xhaferaj. Ka rëndësi çfarë thotë Rama. Rama ka 7 vjet që flet. Rama ka 7 vjet që vjedh, që rënon e varfron. Tani ka ardhur koha që po flasin qytetarët. Dhe për mendimin tim, Ramës, në qoftë se i shpëton burrelin, do i mbetet surrelit.